Britania dhe Walesi paralizohen nga një greve punonjësve të sektorit publik që ka goditur rënd shërbimet publike, si dhe mësimi në gjysmën e shkollave. Protestës të punonjësve të shërbimeve publike dhe tregtare për reformën e pensioneve, ju bashkuan edhe tre sindikata të arsimit, si dhe punonjësit e kontrollit të kufive. Sipas tyre, reformat parashikojnë më shumë punë dhe kontribute për një pension të reduktuar. Por qeveria pretendon se reforma është e drejtë dhe sindikatat e tjera po vazhdojnë negociatat. Efektet e grevës nisën të ndiheshin tek portet dhe aeroportet britanike, që prej mbrëmjes së kaluar, kur udhëtarët u paralajmëruan për shtyrje të udhëtimeve. Drejtori përgjithshëm i dhomës britanike të tregtis David Frost deklaroi se reformat e pensioneve janë thelbësore, ndërsa kryeministri David Cameron tha se greva ishte e papërgjeshme, përsa kohë që vazhdojnë bisedimet me sindikatat për këtë çështje. Qeveria britanike kërkon zgjatjen e moshës së daljes në pension të punonjësve dhe që të kontribuojnë më shumë për pensionet e tyre, për shkak se njerëzit jetojnë më gjatë dhe për të lehtësuar barrën e taksa paguesve në sektorin privat.